mamă, nu? Hai, tot ce să ne zoam, hai. Si në rritje, ju e dini që për Sherebel në... Sigurisht, në pjesën veriore, në zonën e... Janë fix 5.000 familje që vetu kanë marrë madhë. Po pra, do më thonë 22 veta më shumë një të punësuar këtu. Tu, por indirekt 5.000 familje, përfshihen në skemë. Janë në skemën e këmbullimit. Kjo është për atat parti state që thonë nuk ka rritë punësimi. Sot, me këto pika referimi, ishim të Gështenja, këtu jemi të Sherbela, kemi të tjera në gjithë Shqiprinë, do t'i dyfishojmë vitin e arshëm. Ne jave mundësi gjitha tyre që kanë prodhimet tida në përduar që t'i mbledhin dhe t'i sjedhin këtu. Dana tjetër, eksporti. Ne dum të nëzisim më tuti eksportin. Ky produkt ka 7% sot të tregut në Shtetet Bashkuara, por nëse ne do t'a kultivojmë në karakteristikat që ka produkti autokton dhe nuk do t'a përzije me farat tjera dhe me historira tjera që kanë sjellë uljet kërkesës ndaj nesh, atëherë ne do të kemi shumë më tepër kërkesë ndërkombëtare. Ky është i vendi që Zoti ja ka dhënë të gjitha, por robi nuk e ka lënë që të zhvillohet.